ask in the first question about the championship. I see a very strong Vllaznia today, and we didn't reward us with the second goal. Then we get in rapture, and then everything is fine. Mendoj se është e pa drejtë pyetja ju që ju pyetja juaj e parë ishte rreth titullit kampion. Mendoj se sot pam një Vllazni shumë të mirë e cila zhvilloi një ndeshje mjaft të bukur. Mendoj se duhet të jemi mjaft krenarë për ekipin ton sepse pam një ekip I cili bëri shumë përpjekje dhe mjaft përpushtim dhe zhvilloi një lojë mjaft mirë kundër një Kukësi mjaft fort. Një pikë sot ndoshta nuk ishin ato që ne deshëm ose ato që ne meritonim. Për ballin që zhvilluam sot sepse dham gjithçka çfarë kishim në brenda nesh, megjithatë tani do të shohim përpara. Nuk mund të numërohen se sa raste kemi humbur sot pastra, shtylla e krujës, disa raste nga Xhuxhevic. Megjithatë duhet të punojmë më shumë ndoshta në rreth finalizimit ton dhe do të përvazhdojmë për përmirësimin më tej. Analizuam ndeshjen me Dinamo, nxorëm gabimet që kishim bërë sot, erdhëm me mendjen për të marr 3 pikët, nuk ja dolëm dot, megjithatë do të vazhdojmë punën më të madhe të mundshme që ne mund të bëjmë, edhe me përkushtim, edhe të vazhdojmë më tej. Mendoj se duhet të rikuperohemi fillimisht, pastaj duhet t'i uroj gjithëve gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri, pas do të kemi kohë për të menduar. Do të shkonim te gjykatësi dhe më pas do të merreshin ato me këtë punë, do të gjejë personi përgjegjës. Nuk më pëlqeu fakti që ishte publikuar, megjithatë do të pranojmë situatën, tani më janë publikuar dhe do të vazhdojmë.